Kurbani sipas së shumicës së dietarëve është synet i fortë i cili kryhet prej të gjallit për veten dhe familjen e tij. Me që kurbani është prej riteve madhështore të islamit, të me qëras të përkujtojmë një anshmërin e Allahut, begatit e ti të pa numër të ndajnesh, respektin e babait Ibrahimit alayhi salam, si dhe të mira tjera të shumta në këtë fest. Është e domosdoshme që muslimani të interesohet për të dhe të shenjtëroj këtë rit madhështor. Kështu edhe organizata Beriqeti, e cila vepron në kuadër të Bashkësisë Islame, bëri shpërndarjen e mishit të kurbanit, me çrast të patën edhe ndihmë nga disa organizata të huaja, për të cilën efendi Mirsad Muça shprehet. Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Zotit të Gjithëmshirshmit, Mëshirbërësit, fillimisht shfrytëzërasit të përshëndes të gjithë besimtarëve, duke u uruar këtë festë të madhe, festën e Kurban Bajramit, duke lutë Zotin që ata këto ditë tanin vetën sa ma të gëzum, sa ma qetë në familjet e veta, që që lusim Allahun e madh që ti begataj edhe ato me të mirat e Zotit, me të mirat e ti të panumër ta. Komisioni Bereqeti, cili është në kuadër të Bashkësisë Islame, pra për këtë festë të madhe, festën e Kurban Bajramit, banë shpërndamjen e mishit të gjithë familje që kanë më shumë nevojë. Pra shpërndamja fillon pe këtu, pe qytetit, pe Ulqinit, pastaj përfshihet edhe ana e malit. Zoti i shpërblef pra Bashkësisë Islame në koordinim me disa shoqata turke që në Istanbul, po ashtu disa që një shoqatë që është në Evropë, në banim, por që është në organizim për në bashkëpunim me Bashkësinë Islame të Ulqinit. Dietarët kanë rënë dakord se thërja e kurbanit dhe sadakaja me mishin e ti janë më të vlefshme se sa dhënja e tyre me vlerë në të holla, sepse pejgamberi alayhi salam thëri kurban, duke e ditur se ai nuk bënte përveç atë që ishte më e preferuara.